Takojemi në galeri, pas të boft mirë me Binjatën që na sjell gjëra ta që të mrekullueshme sot ishte Mikelën. Në galerinë kemi një të ftuar nga fusha që unë kam shumë për zemër. Fusha e sportit dhe është një far Ilias Çeço. E di kush është Ilias Çeço? Para se ta përshëndesim zotin Ilias, do dua të ilustroj me një fotografi. E kuptojnë të gjithë brezat, po dua ta kuptojnë të rinjt. Ja çfarë është Ilias Çeço. Ma nxjini çik fotografinë me ato dën historike, tradicionale. Ilias, më bërëma jërë, mirë se ka. Mirë se gjitha, falim dhe jeri shumë për vizitëm. Ke luitur futbol me Dinamon, po jo vetëm, në nivele shumë të larta. Në këto fotografi, je, yeah, se do të duhet dhe njës pak me Dinamon, pasaj do merim me ju, se galeria ka shumë të papritura. Me Gjafën dhe me Torezin. Që do të thotë kjo treshen fotografi? Kjo është treshja në një kohë kur Dinamo ishte një nga ekipet më të mira të Shqipërisë. Sa viti është kjo foto pak a shumë? Kjo është e vitit 1973. 72-73. 72-73. Treshja e fortë. Torezi, dhe atë kohë, sa po kisha ardhë nga Partizani, se ka qenë me Partizanin. Torez Qiraku që Partizani. Torez Qiraku me Partizanin. Po? Mi po nuk e aktivizoni shumë, se kisha shumë lojtarë Partizani dhe trajnerët kishin ato... Edhe ekipet zinxhira, ty i kishe kaluar gjitha... I kishe kaluar të gjitha nga se ka qenë në shkollë në Skënderbej, po, me Bekush Birqen kanë qenë këta trajnerët. Të gjitha ke Partizani? E të gjitha, Bajku, e të gjitha, kanë qenë gjitha ata që kanë kaluar. Partizani do të gjatë dhe luftarak. I do të gjatë, si do të këta që lurin tokësi. I do të që të ishit fort. Po. Edhe me shumë kërkesa, na e lini, më në fund të kuftoj, ju mbush më ndja Lorës dhe la, si që thotë Torezi, si që ta ka thënë, e la, edhe erdi tek ne. Torezi Qiraku, për qarësin e gjitha tyre që e ndjekur, është zotria në kra të djathë të fotos, pa flokë, është e i pa flokë. Pa, pa, se, erdi dhe, si me thënë, kishim një tifoz ne që unë i një vanë atë. Torezi është të morri fushës. Nuk thoshe motori, po është të morri fushës. Tjetër, në këtë fotografi, a i në mes kush është? A i në mes është Gani Gjafa. Edhe Gani Gjafa i madhë. Gani Gjafa, lojtar i madhë, dhe ishte potencë. Kjo ishte paka shumë mes fushës e Dinamos? Kjo ishte mes fushës e Dinamos, potencë. Edhe Dinamua, në atë kohë, kishe i gjë që të gjithë lojtarët që ishin, që luanin, plotësonin njëri tjetrin. Pa, pa. Për shembull, në qovë se unë nuk isha i mirë fizikisht, ishte fizikisht i mirë Gjafa. Pa, në qovë se unë sluvizja do të në fushet vjerë, ishte Torezi. Dhe gjithë ne koordinosim këto dhe ekipi u kryua në atë. Qa s'kemi ka qenë Dinamo? 4-3-3 ka qenë pakashu? 4-3-3 kemi qenë në atë. Kush ishte në sulm në këtë kohë, kur ju ishit në sfush? Në sulm në këtë kohë... Një për nas këksharë? Ishte Ilir Përnaska, isha unë, ishte Torezi. Ishte Torezi. Pasaj, më në fund, iku Torezi, në atë erdi Zëri. Erdi Laqi. Se Laqi u drush këtë me Torezin, nuk lujtën bashkë, Laqi me Torezin nuk lujtën. Nuk lujtën bashkë, sape kishte ikë, po erdi dhe zvasoj dhe... Laqi erdi nga Shkëndia, po zga po. Unë atë kohë, këse unë ka pas lujtë, fillimisht ka pas lujtë si centrofor, pasaj kalova në qendër. Pasaj u bët treshe, pasaj. U bët Përnaska, Zëri edhe Baldini. Ti lujte sa sezone me këta tre? Unë lujta nga viti 73 deri në vitin 77-78. Dhe të kemi të birë, edhe kur iku Shyqi, ti ke qenë me Shyqi nga rezik. Po, si kam qenë, po historie Shyqi, dhe disi ka mbritur Shyqi në... Ne e ka të rëgujë këtu në galerinë e ka të rëgujë. Ne ishim grumulluar në Kavali Shenc. Po. Edhe Skënderi Areci, që duhet ta përmendë, ishë një trajnerët më të mirë që mund të ketë pas Shqipëria, por që nuk e shfrytëzoi futbolli shqiptar, kombëtar, po se natë. Ishte talent në veprime, vepronte gjatë lojës, gjatë shumë. Bëj e sapë njërë, dhe ishim keq, se po ashtu. Edhe qatë bëjnë, na futë qoqollin. Një të futë qoqollin, edhe vëtë cëndërforë.
një të avënë qoqoli, se që vedhë një ashu, bam qoqoli, topin kokë, gol 1-0, sa me fitu në deshje. Se o futë qoqoli, se më gjithë. Do më thëmë, manovron të... Kjo është një dinamo e vitit 75, që është një dinamo kja do të mlajët. Këtu kë kemi trener? Këtu kemi Skënderi Arec. Skënderi Arec. Aji e figuroj dinamon, kuptati, nga viti, do më thëmë, 69, 70, deri vitin 73. Atere, që erë një Sabri Peqini. Dhe marim që ke e mërat një nga një këtu. Atere. Po e marim ullur poshtë nga Lajzëri që është i pas, që është që njënjë që njënjë gjithë Shqipëria. Lajzëri në cepë ullur. Laqi. Gjithë me Laqi në Shqyq Balgjini. Shqyq Balgjini. Pastaj. Është i Bërshimi. I Bërshimi. Jani Rama. Jani Rama. Së është liruar asë këtu. Jo, është portieri, a i është Ahmedani, portieri është Ahmedani, kratë Muedinit ishe ti? Isha unë, ishte... Torezi? Êshtë Torezi, Gjinali. Gjinali, Sipër? Sipër, Puka, Përnaska... Puka, një Përnaska. Për Petrit Gjoni, Sabriu, Qoqoli, Mergjyshi, Faruku, Sejdini dhe Ganiu. Dhe Gani Gjafa. Tu së shtë akoma Gonazbiu s'ka arda akoma këtu? Jo, Gonazbiu s'ka arda, Gonazbiu ja dha shumë fanelin, ja dorëzova kur lashën sportin. Galeri me gëtë ma edhe shërmiq, ishin emocione sportive, mishi kokër, po për zotin e ma. Kjo është dinamo që ka lënë gjurëm në historinë e Shqipërisë. E nisëm dryshe, Ilias, sepse ti ke një historit ma dhe t'lidur me futbolin, por jo vetëm. Ne sot në galeri do flasim edhe pak për jetën tuaj. Kështu që galeria është një rëfim dhe një takim bi bazën e fotografive, originës, gjëra si këto, kështu që rikthejmë aty ku e ka gjenezën. Shofim një fotografi të prindërve tua, edhe këtu nisim galerin me Ilias Çeçon. Ta shi prindrit... Unë me originë, duke fillu nga prindit, jam nga Çamria, nga filati i Çamris. Filati është, jo në Konispol, është mbrapa. Filati mbrapa, afer, në dhe është... Po t'i bëjsh atyre shtigjeve, është afro 8 km, 10 km, largë Konispoli. Êshtë në zemër të Çamrisë, bje pakash? Po, në zemër, si me qenë krye qyteti Çamrisë, me thënë atë. Dhe atje kemi pas shpit, kemi pas shpit, prona, dele, ullinje, ishin... Prindrit atje, thoni, prindrit. Dhe prindrit e mi, shumisa në... të ashtu që rrinin dhe prindrit e mi ishin fisi Demi dhe fisi Sejko. Kanë qenë shumë të lidhur në Çamri. Kanë jetuar në... Kanë jetuar në filati, në filati, gjithë këta... Deri në qa viti kanë qenë atje? Deri vitin 24 që nisi genocidi që u dëmbuam. Ku vendosën kur erdhën në Shqipëri? Më në fund ne vendosim në atë kohë që ishim në Çamri, më shumë edhe këta vlezit e mi, kur vim që do flasim ne, rrinin më shumë me fëmite, do më thëmë me fëmite Musa Demit të Sejkos. E kuptoha. Ku ke lindur ti vetë, Ilias? Unë kam lindur Lushnje, të gjithë vlezit e mi që do kemi për dhe prindit e mi, të gjithë kanë lindur Çamri. Dhe pastaj, nga genocidi erdhe dhe u vendosën në Lushnje? Nga genocidi erdhe më vendosën fillimisht në Delvin. Po? Po, në Delvin u firmozë se kam pas dhe një gjagjan, se gjagjan im ka qenë mësusi shkollës Shqipe nga të parët, që jetë gjuhën Shqipe nga të parët. A i erdi dhe u vendosën Delvin fillimisht dhe ne ta i qëndrum qik në Delvin bashkë me fisin Demi që ishin atë. Pasaj ne kishim një daje në Lushnje. Fa? Edhe i shkuat? Daja të fikqerimi që ashuk, që edhe këta u janë marrë me sport, bide a i qëni daje zimqerimi, lunte me traktorin dheri në fund. Edhe ku luja u me dinamo, më thoshe mua, ik që këtej, më thoshe mua, ik atë nejmë ta. Do shkojmë ke traktori. Kemi një foto të klasës parë që ti e ke bërë në Lushnje, mos gaboj, shkollën fillore. Ta shohim që kjo është një fotografi e klasës së parë. Këtu... është foto e vitit 53. Po, këtu jemi në klasë parë. Marko Kushe i zlaj Vojo Kushit.
që ishte mësusi jonë. Mësusi jotë? Mësusi. Që është unë fotografi? Po, është vlaj Vojokushit. Êshtë zotria me kolare, të mësusi? Aji zotria me kolare, ajo ishte Zeko Beqiraj dhe ajo shumë mësuse e mirë që nash. Si që e shkolla në Lushit, këtojt emri shkollës? Shkolla Skënder Një Bohova që uaj. Në Lushit? Në Lushit. Në qytet? Nga klasë e parë, dhe në klasën e 7 që ishte atje, ishte quaj Skënder Një Bohova. Me gjithë se shkonin vëndet ndryshme nëse, plosoheshin ato klasat. Edhe më mirë të unë, a i kishe dhe një djallë, edhe ja kishe vënd emri Vojokushi. Djallit vetë. Edhe shkonim se e kishim shpim bashkë kur kalonim në atë, edhe mip të atë qamtët. Mbaje tisa, se kuj asë qamtës ditë mbajnë, thoshe mua, për qunit e vetë. Si ke kujtimet nga fëmiria, nga kjo... Nga kjo periude e stënë dhe Lushnje, si ka qenë jeta, si kujtohet ti jesë? Ka qenë Lushnja në përgjësi, është një popull shumë i dashur. është një popull që i do jabagjit, si me thënë, në përgjësi. Në këtë, dhe unë për shemull jam djerë si me qenë Lushnjarë atje. Normal. Familje. Se kje tua gjithë tjetërën. Me gjithë në fillim. Kur erdhëm ne, erdhëm ke daja, si që thashun që në atër, që ata kishin një qik më përpara, mi për kur të vendosem ishim keq, edhe kena ndru nga Karbunara, Lushnje, djetë gjeri sa mund fund, ku të vajtëm përfunduam ke shpit e silë bozët, bozalarve. Po. Në më thënë, Gjagjaj drejtorit Kino Studios, Todi Bozës. Shi, Petri të këto. Bile, aji Todi Bozës me vlanë tim kanë qenë si punë mereshit, do më thënë, pavarësi se lutë e vlajë sport në atëko, po mere edhe Merinin. Merinin me këto lutë edhe futbol edhe... Kanë marë Vache Zellën, Margarita Prifti, Gjepa që është, i kanë marë dhe i kanë aktivizu në aktivitetin... Këta janë nga Lushnje gjithë. Nga Lushnje, janë nga Lushnje. Ilia Shyti e gjithë këta. Sepse ishte sekretari i Rinis Lushës, që ishte caktuar me, ishte babaj Gjorgji Pukës, foto Puka. Gjorgji Pukës futbolistit? Gjorgji Pukës, atere sekretari parkë ishe rëpsishtë shumë. Më shkatrove. Shqipë që kam gjithë, një fotografit vitit 59, ku ju keni dalë për të prit Krushovi, mëre. Po. Karë Lushnje Krushovi? Ta shi qeshe, këtu jemi, ta shi ne jemi mundë hyrjet Lushës, ke qafa Sokollit quhet. Po. Kjo atje, edhe... Këtu në thamë si pionerë, se edhe unë isha si pionerë i daluar në atë. Njëra është, do dhe i kam pasë, jo, sekretarë partijë, këta, ja, dhe i kena pritë në atë. Se i kalon të qikte për jugë? I kalon të qikte për jugë, edhe do qikte në atë, edhe dollëm, e prishëm, pritëm atë, unë i dhashë ato lullet, i dhashë me qehut. Se mund të aktoj se bërë Krushovit. Mehmet Shehu e vera, Krushovit, jadha ajo me madhja. Kush është me madhja? Natasha, si e kishe. Natasha? Natasha, më duke të kishe e emrin. Natasha, jadha ajo i folit sa shu, si rusisht. Kush janë po këto profesorët, kush janë të kujtojnë këto mësusët? Këta, shiko, si janë mësus, këta janë të komitetit partis. A, po. Janë të komitetit partis, natë. Këmë duket quët jo vartë, me që mbaj mënd, këmë dhe është babaj kësaj Natashës, më duket në të... Edhe e shokërumë në atë, sepse aji Krushovi ku erdi që droj në këto, në dushke, pa këto dushku ku ishi rrushe, dëshe, da, tha... Ne thatë, do ju dimojmë ju, do ju bëjmë që ti bëni këto fushat, vreshta, këto datë foli, edhe e shokërum deri sa hyri në kufit e fjerit. Po, pastaj vazhdoj ullëtimin. Vazhdoj ullëtimin. Në 63-shin ti ke qenë në shkollë, sërish në Lushnje. Në 62-shin. Në 62-shin. Këtu jenë në shkollë në mesme. Këtu jemi në vitën e parë të shkollës 20-etori, quhej.
shkolla në këtë kohë. Ti ku je këtu? Këtu jam u këtu në qashe që kam duart në, që kam duart në gjepa këtu. A, dorë në, me pëllon të barda, dorë në gjepa. Me pëllon të barda. Që ka të bluzën me zinxhir. Dhe unë kisha në qik zhvillim, kisha në qik zhvillim më të ashu, do pasën në atë kotë asa. Dhe bia është profesori fizikës, Niko Deda. Niko Deda. Ishte nga Shijaku Durrësi, por ishte për artit. Lutë e futbol, lutë e futbol, ishe dhe mësusi fizikës, edhe sa vinte i thonim në, zoti profesor i thonë, 7.8 afërsisht 8, 7.8 afërsisht 8, ah, qikur lindi barazia u shduk afërsia, thoshe. Thoshe, qa shkollet e qëllë? 20-tetori. 20-tetori. Kishim gjithmonë fizikën e kishim në orën e gjashtë. Edhe thosha e orë fundit shok zdurohet, fillon lëngu sekretohet. O një mitë e derivate, haqë këmë bëjmë bukthate, thosha. Se ishte shumë haqë. Edhe lutë edhe futbolist me... Këtu kishe filluar zotrote të kluje në të qikë tu? Unë këtu kisha filluar këtu, se këtu tashi bëm ekipin e... njëzëtët në kampionatin lokal që do bëhe. Kjo fotografi e plajit, ku jeni këtu? Këtu jemi në Durrës. Faik Dervishi, është viti 57 herë e parë që vajta, ose vajta 3-4 herë. Spartakiada? Spartakiada në Durrës. Data një gusht, 21 gusht. Olimpiade që unim në, me zi e pristim, sa barote... Ti këtu përfajsoj shkollën apo qytetin? Këtu përfajsoj Alushin, jo. Alushin? Shiko, Spartakiada... Bëhen atë kohë, si baze, po më shumë, ishte, si me thënë, imblindin pionerët. A, kuptoj. Se që e Spartakiade pionerëve, që e kjo, dhe në imblindin pionerët, dhe ashtu, po ne, para se në imblindin pionerët, ky është Faik Dervishi, një seleksionus për Lushin, që ka dhe një kontribut shumë të madhë që Lusha ka mbrit atje ku theti. Da shkojmë në ke Lusha e lote, po pritës. Dhe, po kështu... Po kështu kemi pasë në një profesor fizike, Piro Risilia. Po? Ishe dhe në qikë si këshu nga biografia i nashu, po aji në mblithën në lagjeve, edhe me lekte veta, në organizon të kampionate, edhe në vinte emri Tigri, Turbina, në simbas lagjeve, dhe lunim lagje, dhe aty dollën gjitha ta lojtarë. Mi disë një lojtarë, dollën që në mori dhe Dem Karapesi, Minella Dani. E unë ishim dy që në mori pasaj në përzgjodhi a Dem Karapesi. A Dem Karapesi ishte? Trajneri. I Lushnjës? I Lushnjës. Trajneri ekipit parë? Trajneri ekipit parë, se në atë kohë, vinin, ja, Adem Karapisi vinte si trajneri Lushës, për atere ka qenë që 5 metor i bëndin fiskultur, edhe jepte në 28-tori, atje ku isha në vitë parë, dhe orët e tjera që plotësodin orën, ishe traktori, ishe trajneri traktorit Lushës, se që isha. Ti lujte me ekipin e trinve, apo të utë? Unë s'lujta me ekip trinve. Ky, më pa mua, kur luajtëm... Në Spartakiadë? Jo, luajtëm kampionatin lokal. Po, të lagjes, të qytetit? Edhe, ishim, është dhe fotografia, do dalja, jo, kuptoti, edhe luajtëm atje, edhe duke luajtë në atë, po luja me atlete, vazhdojmë pjesën e pare, shef kjo, dhe aji Dem Karapisi, dhe qiko, atë që në vogël, kaloj e ke ekipi parë. Kaqë? Edhe më kalunë mu, pjesën e para shu kalovë atje unë, në ata, ja, këtu jemi. Jemi ekipi 20-tetorit. Po. Êshtë Gogoni atje, se ishte mësu si skulpture. Po. Edhe kishe Zef Miraka, me t'internuarit, që ishin në atë, shkoni mirë, në ishim shoke, mirë, me njëri tjeti. Edhe, përso, kalojë... Ke ekipi parë. Ke ekipi parë. Dhe më kalu, nuk sashë, qa bërë? Por Roza Gjiu në ndërkohë? Roza Gjiu ishte aty, Roza Gjiu. Roza Gjiu ishte... Qa personajë ka qënë kjo Roza Gjiu? Roza Gjiu ka qënë. Ky është Roza Gjiu? Ky është Roza Gjiu. Roza Gjiu vdikë moshën 34 vjeqë. Merë. Vdikë nga një goditje që ju dha, kur ka shku partizani në Bulgari,
një ardhë. Se Roza Gjiu kaloi me Partizanin. Me Partizanin, pastaj kaloi me Dinamon. Pastaj kaloi me Dinamon. Edhe i ran kok. Ai një Rokosovski, mi po e kujtoi sikur ishte Simon Deda, se zvonsoi Simon Dedën ky. Ah, po. Edhe ai kujtoi se ishte i bien kok. Iti bën kok. Ky ngel ashtu e çojnë në urgjent në spital, e operojnë, se ashtu ekipi iku ngeli një muaj në Bullgari. Dhe ati e ndroj ati... Si duket ati, ata e operuan e bënd, po do i ken lënë në një pik gjaku aq, si ta them unë, dhe kjo tash i shkaktoj, kuptoti, hemoragji dhe, si me thënë, i kishe mblesë truri qelpë, si me thënë. Dhe ka qenë një histori e këti se, do me thënë, kanë qenë shok të ngush me vlezit e mi, edhe si familje se kemi një lidhje ashu me haqilarët ne, se flamur haqilë, që ka qenë është krushqik, do me thënë që shok me të dhe aji... Vla im ka marrë motrën e ti, në të... Dhe ky i ra, i utërë dhe erdi urgent, ra për ndenja, vinë vlezit, më thonë mund, në atë kohë kisha shku këtë Dinamua, dhe qatë bej, për dha urdhër, jo dha urdhër, për thonë, duhet tiki urgent, në atë... Dhe unë vete, me thëtë drejtë, vete ke shpia ka Drias Biut. Se shpia ka Drias Biut ishte si me qenë zyre Dinamos. E kuptoj, edhe a ishte i lidhë me Dinamon. Edhe ata gonja vinte, flinte ke mua gjdo të shtu në ashu, flinte me mua. Edhe ata vajzat e ti, demte e zëndi, ishin tifoza të ashu. Edhe vete unë për para atje, bashkë me një berber, Sen Hyka, gjashu se mora dhe ata i qeste ka Drias Biut. Edhe... Vete vem për para, vjena i nga ora 3, kemi mi qeshë, orë ti qëmë se ka arti, se kam atë për qesur atë. Po, ditën. Jo, ka marrë me qake, i thash unë, shumë i njëse Roza Gjiu, për Roza Gjiu, e mbante me, se kishe lujt me Dinamon, kështu, Simon, kështu, i ka dhe, dhe merë lambi Zicishit, urgent të gjithë. Qarë kemi, tha, në një përquar jasha, në Itali, në Itali mas i mua, jo, që ta qojmë urgent, edhe i thot aji, kemi vënd për qunë Rumani, tha, dhe është një doktor i mirë për kokë që i ka maru në Amerikë, tha. Edhe thotë, mirë dhe, di bëjmë dokumentat gatë, nesër të nisët. Për 24 orë e nisi. E nisi Roza Gjiu. E nisi Roza Gjiu, vajti atje, mirë për kure operuan, mas asaj dhe, erdi, vdiq atje, kuptoti, ishte që të mirua gjithë 34 vjeqë. Ishte shkruar, la e kalën e mërë të marë. Kure kam pa që erdi në trup këshumë, e negantë. Pare se të kalujmë këtë traktori lushnjës, kemë një foto të vlezërve Qeqo, që të shovim qikë se si kompletojtë familje, e a këtu janë. Të kaj, kjo është vlaj që të thash unë në filim, që është marrë dhe meri ninë me këtë, edhe luajti sa jojtë më në fund, ku u dha një urdhër, që se do vazhdojnë të atje, që shikot, duhet me shku me dhe në gjumë për shku oficera në atë. Dhe e thot fotopuka, si që më ka dhe ta, shiko, tha, ti dhe Todi Bozo do shkoni që tip një shembuli, sa shkoni atje dhe të ktheheni, në atë po që duke që ja poqojmë që të rhikni edhe brezin e rritë, ta shu. Edhe ikën, Todi e reguloj, ikën, se ne kemi qenë në qikë nga ana ekonomike, në qikë ma, shu, vla im vajte atje, pasaj, baroj shkollë shkëqyë, shkoj se maroj për tunelet, për këto kuftoti gjenjerë, shkoj në Erseke, shkoj në Shkodre. Ka punuar për Shqipërinë. Ashtu për vetë dhe përfundoj në Vlorë, në ishullin e Sazanit, atje. Dhe atje pasaj, dite dhe që kë rusisht këshu, shokjerot e rusisht dhe ishte Temesejko, do më thënë që nga qamëria që një feshit, edhe kur u në oficerët këshu në atë, i tha, si që është, në atë, i tha, po ti, maloqë, këj i tha, është quni i vlajt tim për baban, se baban time kishte shumë këshu. Bile, aji kur ishte kunder admiral, vajmë në tumë, vinte në Lushnje,
baba im ka qenë këpucar. Po. Edhe sa vinte, kërkonte vetëm atë baban tim, pini nga i kafe, më mirëte mund prej, më ipte 500 leke, maj mënd, më ipte 500 leke, maj mënd atë figurën këshut në atë, edhe ikte në atë. Pas një nga asë një vëllezit pësaj nuk u morë me futbol, vetëm ti u morë. Të gjë, u morë me futbolit në Muqi, Mustafaj, lujti deri, afërsi sa hyri Lushja në kategorit parë. Ndërsa Avdiu e filloj deri në vitin, erdi dhe me Dinamon, e mora me Dinamon Avdiu. Erdi Avdiu me Dinamon. Lujti dhe me Sportingu një gjysëm loje, kuftati, pasaj shkoj lujti me Lushën dhe nga vitet 80-80 e ca. Tani, traktori i Lushnjës, se kjo ka qenë një skuadër shumë simpatike, do doja të flasë disa minuta për këtë skuadër, se e meriton. Ekipi i Lushnjës u kryua nga gjithë ju qunat e lagjë për Lushnjës, po një moment sektuar morët një, ja, kjo është ekipi Lushnjës, traktori i Lushnjës. Kjo është traktori i Lushnjës. Në këtë ko, Lushnja u forcua se erdi Selim Gjoci. Po. Selim Gjoci ishte në repartet të ashu dhe kemi pa, ka qenë një sekretar shumë tifos, Qemal Mirseli. Po. Aji ishte tifos, edhe aji mlodhi, mori Gjocin, por në atë kona erdi dhe Sajmir Dauti, Salakja. Erdi në gjimnaz viti 4, erdi e bëri atje, si që duket e kishe, jo vështirë, po në atë dhe erdi e mbaroj atje, se që kishe një njore dhe lujti me traktorin e... Edhe Sajmir Dauti, Salakja. Salakja. Kush ishte, atër e tiferin që kemë ratë e këtyre lojtarve të lushtis atë ko, ishte ti, ishte Gogoni. Tashi kemi nga jo Selim Gjoci, Aristid Vuçani mësu si që ashu, Mimi Gjoci, unë, Beçka, Beçka Haxhiu, Turku, edhe Salakja. Edhe Salakja. Që ishte, në atë ko, Gogoni, kishe shkuar ushtar, që iku, kishe shku ushtar me Partizanin, se e mori Partizanin. Mori Partizanin. Me këkshit rivalitet traktori në atë kohë, me këkshit shumë rivalitet? Rivalitet traktori, këto vëndet që ishin këshu me Beratin Fjerit. Ato i rrite, ato i rrite. Po ne, ishe një ekip, po kishe edhe një tifozeri. Si shkoj Ilias Qeqo nga traktori ke Dinamo? Kur lujtëm me Dinamo, ne, me Lushin, dollim një, po lujtëm ke qytetit Zënzve. Mirë po, aty se Dinamo po rregullonte stadiumin. Sa po rregulloi, po. Do t'i ata mlan mua një të marr topin Triplova pa penalti. E Gjuna Sherifi, vëllezi Sherifi, kanë qenë në atë Dakë Sherifi, Agim Sherifi, e Gjuni 1-0 për ne. Bam bum bam bum atje bën gol Savi Lubonja 1-1. Mbaru 1-1 me Dinamo ne. Po. Atje. Mi po vem për ngrënd në çik dark atje ke Sahati siç ishte. Po. Atje demi tako Selman Sërmasi. Ah. Atje. Edhe i thot, o Sele i thot, unë isha i vogull, unë dhe Minella Dani, ishim bashkëne, aji që shoku im. Edhe i thot, ku ta qoj këtë... Të qurin? Ta qoj, ta bje me Tiranën. I thaj, o dema, gjëna, për këj ish pionerë, tha Allah, po ti e di që Tirana lu me shpi, tha, lu me fise, tha. Në atë, tha, ku do vej këj, jo fisi Stërmasi, fisi Bylyku, fisi Mema, gjithë. Këtë të qkoj këtë Dinamo? Në atë, po ta qoj ke Partizani, jo, mërë, tha, qa Partizan, tha, se po e qojnë, tha, po e fusin atje si jeni qerë, tha. Tha i, ku e maj mënë si ta shi unë, po më mirë qoj e nga Dinamo, se qo që japin dhe në i shkollë, tha, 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 tha. Edhe e mbajta mëntum këtë. Edhe këtë Dinamo. Ndërkoj këtë Dinamo pëstaj. Edhe neshe, vajta unë këtë Dinamo. Kushe treneri këtë Dinamo në atë kohë? Dinamo ishte Zini Gjinalje, Gjotë Shakiri. Gjotë Shakiri e këta. Edhe neshe, fillum atë ne, u registrova ke Petronini, kur një ditë prej ditës më thresit. Më thret këj babaj, regjo. Edhe më thotë, këtu jemi Petronini. A shkolla Petronini, po. Petronini Luarasi. Jemi këtu shkolla, janë shok të mi. Nuk ishe dhe pjesë Dinamos, të ti? Këtu Dinamo, gjithë me Dinamo në atë. Ishin këta, kuptohet atë. Në atë, gjithë ishin shok të mirë shumë.
ja kalova shumë mirë, edhe me kam shoqërinë me disa nga këta edhe sot e kësaj dite. Pastaj ti mbarove shkollën Petronin, mbarove dhe shkollën e Mazhova juridik. Juridikun. Po mi po kur vajta çam ndodhi kur isha në Petronini, Hysni Kapo vete në Lushnje. Edhe vete për bujqësine, për kështu, në të. Edhe, midis tjerëve një nga ta, shoferi, i sekretarit par, i thot, mas i fleta i që shiko, ka bërë për parime, edhe, po kemi, tha, pa i thena i, në Ministri e Brendshme nga ka marrë një, Ilias Qeqo, tha, dhe nga shu, tha, o, tha, po të vi këtu, tha, Ilias Qeqo, tha. Edhe, në të, a i këta që kujtoj se ishe agronomun, se bëhet lafi si këshu, edhe sa do ndërhyun, edhe merë vete aji në atë edhe merë... Kadrias Bion. Merë Kadrias Bion. I thot me e bilja. I thot, ore, aji keni marë një kuadro, thatë, lushës që ajo. Që kuadra e shkallamash, gjimnazis, është, o, tha, po të vetë paracitet aji, tha, të vetë paracitet atje, tha, se i dhash fjallën në lushës, tha. Edhe më thresin mua, edhe më thot, ta që i thot këti babaj tim, si që duke t'i thot Kadrio mësojnë, ti do vesh ashtë të takosh sekretari. Dhe u vesh nën kolonel këju, u vesh me uniform, gjipsin edhe do t'i thush sekretarit parë që, që ko, unë ka i ka ndoshta bëra gabim, po vajta për më mirë, thë, se me do që të beja në i shkolle, po, familje. Të shëllë, edhe të më thëtë zhvilloj edhe në qikë sportin, ke i skuadre mire, këshu. Por, do e bëra gabim, po unë për ty edhe ri, kuptoti, unë për ty, unë për ty ri, tha, i tha shumë, kuptoti, se ti më ke bajë si qunin të, tha shumë, do të më trajtote mire, edhe familjen në trajtote mire. Unë prek e si duke të saj dhe tla. Thaj, ja, për para se e shuë e nderoja i. Zoti sekretar si mas urdrit Kadrias Biut, këshu, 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 thaj, për ju bijem filanin. Gjdo me mua ti, thaj, s'kam lidhe ti ke lidhje me sportin. Po jo, i thashu dhe i thashtë të fjallet. I thashu, unë për ty ri, sekretar, po, po ja i ke ti, thashu, kush do më përkraj mua, i thashu, do ngell tu, do më fusin këtu ke traktoria që bëhet ashu, edhe se do majmë për hirtë sportit, i thashu, mi për unë du, i thashu, që të banë një shkollë, një ashu, thaj, kështu thua ti, thaj, ta ke që mendoja i, i ke klubi bëjt qatë dush në atë, edhe i kuaj, edhe vete ke klubi unë, ata klubit lushës, i the mu në atyre të lushës, erda këshu që të rjorë, tha, ik, që ato rrishë, këtu ti, tha, ik, makina më priste mua, ke instituti miqurit. Edhe ikën në atë, bam, bam, në atë, zbëri zë sekretari. Hiqë ashu, vajta në Tiranë, fillova shkollën në atë. Kur vete për të marë qesin, nëse flia ke shpia e babajtu, në kuptoti, në atë, kur ke shkallët, shofë, sekretarin e paru, që e manë Mëselit. U, i thashu, në shoqësie. A i kështë ardhë komitet qëndrorë, ku të të imbullon të Ministrinë e Brëndshme dhe Ministrinë e Brojtjes. Të ndodhi të vafë si shdu e skema. Po jo, Kadrias Biu, si shdu këtë më shkoj mende, e dinte që do vinte aji. Pra da i thashu këto lafe dhe këshu që deta. Se së mipqit, edhe kur filova ndeshet, që filova ndeshet, ishte Vasil Konomi përgjesi sporteve në atë kohë. Nuk mipni në federim që t'luja, para se veja ke kërë, sekretari pare këto. Po, këto të rëndësishme. Edhe vemë Kethoma Dejlana me Stavri, Kethoma Dejlana me Lambi Peqini, se ishi në Elbasanas, edhe që si doja bëjmë, edhe vemë ullemi atje, edhe presim, Thoma Dejlana, unë dhe, edhe vjej këj Vasiko Novi. Hëmën, tha, po ku e keni asë sportisin, tha qita shumë. Ky është sportin, po ky është kalamadha e jenë. Po i thaj, sa vjeqë jeti, më tha mu, i tha shumë 16 vjeqë. Po qa federimi do ky është o guvinisër, tha. Ky është e ka sigur të luj me 3 e Dinamo, tha, po lujte me 3 të luj me ekipin e parë, tha. Po,
O ku ashtu. Atëherë ç'a të bëjmë? Bëjmë një ndeshje miqësore me Tiranën ne, dolëm 0-0. Edhe të vjenën luajta me Vllaznin 0-0 fillova. Kështu filloi historia e Ilias Çeçës nëpërmjet peripecia, pastaj historia e Dinamo ne një vit. Jemi në fund të kësaj interviste. Se koha fluturon. Dhe ndeshja e parë që kam bërë, sa luajta atje, erdhi Levski Sofjes. Se ishte kupa balkanike në atë kohë, erdhi Levski Sofjes, një tarë, më tha mua do futesh pjesën e dytë, zvënsova pjesën e parë 1-0. Po kishe ndryshu topi, topi kishe ndryshu, ishte qikë mi madhes, po nuk po rakordonin do të këta në Dinamos, ata mi... Edhe u futa unë pjesën e dytë. Pjesën e dytë unë drova topin. Edhe unë u futa rezervë me Najdenovin. Najdenovi ishte një nga lojtarët më të mëdhenj të Bullgarisë në atë kohë. Edhe filluam ne me topin. Do t'i kombinim unë me... Kombinova me Diun, me Bushatin. Një t'i qiti topi, futi derë shuti. Me Diu gol një me një. Dhe kjo është historia. Kjo është historia. Kjo është foto, kësh kjo ke foto? Tu është kur kam lënë sportit. Êshtë kjo është një që futi kërë këllë sportin? Kjo është që i kam lënë sportin, kjo është qunje, futi Skënderi Jaresi, se gjitha futi, erdi me vrapa. Kemi edhe një foto të fundit Ilias, të familjes Çeçës sot, ju, zënja Makbule dhe fmirë, për ta mbyllur. Kjo në faktum është një foto e sotme, është foto e vjetër. E viteve 73-74. Ke kopshë zoologjikë. Te kopshë zoologjikë. Fmirët janë quni, si quet? Quni Artan, Goca Anila. I ketë të dy në Shqipëri? Jo, është një Itali, Goca tjetër. Kurse Quni ishtë këtu? Kurse Quni ishtë këtu. Meret me biznes, me hoteleri, me këshu. Një jetë dedikuar Dinamos, me Ilias Çeçës në galeri, futbol, elegant, toka, qak qëllunit ju toka, zi atere. Dinamo i do dhe të shkurtrit, se këshu e ka të ratitë në Dinamo. Dinamo dhe një të vështira këshu e lua futbol. Kur vajtë, thomat duro ishte këshu e vla, si i kariku, shu i bite fushës, përsa ishte thomat, i kaqë. Nga Beauty Point vjen një urat speciale, që është Spice Bomba. Jako e kemi me mikon ton Ilias Çeçës da shërmiq në një galeri speciale. Ilias, me zemër të falenderojmë që të kishim këtu. Urojmë që të kesh jetë shumë gjatë se do donin të këtheshim prap Dinamos dhe traktorit Mark Lushnjes. Ne urojmë t'ja kalosh mirë, për ne ishte një bazdite e bukur e këtëshme familjarë. Falim derit shumë. Ishim Ilias Çeçës da shërmiq, pas pak, nomi në e djelë, me qyshe do shëshnia, këshu që mos ju largoni, që drone gjithmonë në shoqërin ta. Thank you.